Sot në Universitetin e Prizrenit u promovua libri Universitar e drejta romake e profesor Dr. Kadri Kryeziut në amfiteatrin e madh të Universitetit të Prizrenit u Këshinoti, e ku prezantuan qindra libërdashës, student, e për të nderuar këtë promovim sot ishte edhe kryetari i komunës Prizrenit Ramadan Muja bashkë me stafin e tij dhe kryesuesi Kujtim Gashi. Fillimisht për librin, sot rektori i këtij universiteti Ram Vataj ka falendëruar angazhimin e madh që po bën profesor Dr. Kadri Kryeziu që të ofrojë një përgatitje të këtij librash. Përderisa në një universitet dhe në universitete mungojnë literaturat, libri profesor Kadriut do të jetë një margaritar për studentët, ka theksuar rektori Vataj. Mas shumëti në mungon literatura. Literaturë ka në gjuhë tjera, për në gjuhën shqipe ka pak. Dhe me qenë edhe literaturë cilësore është dy herë ma nga rkesë, sepse ajo që shkruhet mbetet në letra dikush ka mundësi me kontrollu. Nuk është i fjalla avon fulin, tash nuk të inqizë për kush, mund të qysh me thonë e thash se thash, por libra që shkruhet kontrollohet, prandaj është nga rkesë e madhe, dhe kjo për me shkru, për me mbet literaturë për student, është një obligim i madh. Për gjithë stafin tonë, përveç që duhet me bo publikime, duhet edhe libra, sepse literatura është ajo që student duhet ta kenë gjatë gjithë përgatitjes profesionale, e ka disa që edhe masi del në profesion, disa libra mbetin gjatë tonë jetës si profesionist. Recenzentja e librit prof. Dr. Jorida Xhafa, derisa ka folur për librin e fjalë, tha se sot ishte mjaft në siklet për faktin së më mirë, e më shumë ka thënë vetë autori për librin në fjalë. Realisht më dha spunton për të shprehur vlerësimet për librin, ishte vetë parathënia dhe motivi që ka shtyr profesorin për të shkruar këtë libër. Ai shkrua në parathënie që motivi ka qenë përkushtimi i studentëve dhe vlerësimi që duhet bënte për përkushtimin e studentëve. E pikërisht, ky mesazh është një mesazh i rëndësishëm, jo vetëm për rritjen e cilësisë në këto auditore, por është një mesazh tepër i rëndësishëm për gjithë studiuesit e rinj, për gjithë mësimdhënësit e rinj, për vetë studentët, që në çdo punë që bëjmë ne duhet t'i japim dijes formë, të kemi një rezultat në dorë dhe me këmbulje të arrijmë gjithmonë rezultate cilësore. Arif Rizaj, dekani i Fakultetit të Universitetit të Prizrenit, tha se ju keni dëgjuar për të drejtën romake dhe tani mund të them se profesor Kadriu ka punuar 2 libra baza të drejtësisë. Ju dini që keni dëgjuar me siguri ju që si një jurist, se drejtësia fillon në rënd parë me lëndët që quhet hyrjen e të drejtë, apo fillet e së drejtës, dhe e drejta romake. Pikërisht profesori jon Kadri Kryeziu është autori të 2 librave që kemi kënaqësi edhe ta falenderojmë pikërisht për këto të 2 libra që janë libra bazë të drejtësisë. Derisa vetë profesor Dr. Kadri Kryeziu për të ndërtuar librin tha e drejta romake duhet të jesh shumë inteligjent. Tashmë teknologjia ka përparuar dhe kjo më detyroi të vendosë të bëjë një libër më praktik për studentët. Universiteti i Prizrenit tani më jemi ngritur në një universitet të avancuar, ka theksuar autori i këtij librit, profesor Dr. Kadri Kryeziu, dhe vazhdoi. Vetëm një duhet të them, Universiteti i Prizrenit edhe herë kam përsërit, tash ka afër 15.000 studentë. Që një vit, domethënë brenda një vitit të angazhimit të rektorit dhe stafit akademik tu në Prizren, ne jemi ngritur në nivelin 9.200 vende në nivelin evropian. Dhe më thonë, është një prej universitetet më respektabile në pjesën e Ballkanit, po ashtu edhe në Kosovë, është prej universitetet para, mas Universitetit Prishtinës. Si profesor të landeve, kryesorë që kemë për detyrë, edhe intelektuale, edhe shkencore, edhe morale, që t'i përgatisim librat universitarë për secilën lëndë. Kështu që studentët mos kenë nevojë të prerën poshtë larë, po t'i kenë lëndet ose librat e profesorëve të cilët i lexojnë të lëndë. Profesor Dr. Kadri Kryeziu pos këtij libri ka botuar edhe librin e drejta e zgjedhjes si e drejtë politike fundamentale e qytetarit. Pastaj librin e drejta e zgjedhjes, librin Prizreni qytet shtet prefektur komun, librin Plurapartizmi në Kosovë fund shekulli 21, si dhe libra të tjerë nga lëmia e drejtësisë.